Me këtë vendim u zyrtarizua që tu s'ka gjykat. Ky Micka Micko që ka ky banditi radhës në gjykat këtu. Ky kriminal absolutisht me këtë vendim vërtetoi që është një nënpunës i partisë, ka hallin e punës djalit të familjeve të veta, njërin një kryetar freshi, tjetrin se di çka. Vendimi turpshëm është marrë vendim që mos lejohen protestat. Kjo nuk është kauza UNAZ-s, absolutisht. Kjo është kauza kombëtare. Mbi kurrizin e shtëpive të qytetarëve, tek Edirama fut kriminal si Kajmaku, se ky është ose e të vin Kajmaku, ose e të vin Roshi, ose e të vin Noka, ose e të vin Froku, ose e të vin Avdylaj, ose e të vin Bajrat. Ky është e të vin krimi. Po futen në burg këta qytetarë atje, se pas kanë protestu. Po ku ndodh kjo? Ku ndodh kjo më, të cili vend ndodh kjo? Dhe çdo marrë, do marrë këtë banditin, ky do marrë zvarr. Ky kriminal, ky do marrë zvarr.